Vitit 2020, shumë njerëz kanë thënë që ne nuk do të llogarisim fare në kalendarin e viteve që kemi, për shkak se gjithçka ndryshoi, projektet që kishim në audesht i anulanim, planet që kishim në audesht po ashtu të anulanim, me një fjalë, pothuajse shumë pak prej punëve që kemi dashur të bëjmë, i kemi realizuar këtë vit, jo për shkak të mungesës së vullnetit, por për shkak të pandemisë COVID-19. Dhe për të folur për vitin 2020 të Institutit Arkeologjik të Kosovës, ne si gjithmonë kemi kënaqësi që me ne në studio kemi drejtorin, zotrin Enver Regja. Faleminderit shumë që jeni sot me ne. Zotri Enver, nuk do t'ju pyes si ishte ky vit për ju, sepse po besoj që është i ngjashëm për shumicën prej nesh, por më thoni, sa përqind të projekteve që keni pasur, keni arritur t'i realizoni? Po, me ta thonë të drejtën, programi i punës për këtë vit, duke u lidh me atë fjallën hyrë se tonën, me këto masa, në këto kushtet pandemis, ka bosë që jo vetëm të ne, po në shumicën e institucionëve në bashkëbisedime të mbesim mbrapa, që është kur të merret mund tjetëve e normale, sepse prioritet duhet tjetë shoqënia, njeriu, apo shoqënia në këtë radhë, dhe ne mund të themi kur të bëhet analiza e plot e vitit, sepse ne bëjmë edhe raportet punës. Çdo 3 mujore dhe kemi raportin e fund vitit të detyrushëm, kemi arrit një 50% me thonë, atu jemi një loj barazpeshe me programin, por tëmë sinqeresht ne kemi pas parasysh, jemi mundu edhe unë në cilësin e menagerit në institucion me i rujt edhe kolekt, punon njësit, stafin, dhe mës me ra një loj shkaktari apo me inicu qështjet cilat që kemi ndëgju për shoqnin tonë nuk kanë qenë të këndshme. Kështu që mirë, relativisht për këto kushten, për situatën në cilën jemi. Muj me thonë, në këtë situatë, një vlerësimi i, një personal, në atë përvojën time që kemi bo asë sa duhet me bo, për momentin. Si mbas rrethonave, kushteve, e lidhi me atë fjallën populore, të dojnë shtriju sa mbulohesh. E vërtet. Punët urgjente që nuk pysim për pandemi, edhe për sfida tjera me cilat mund përballemi si shoqëri. Keni arritur t'i realizoni? Përfshihen në këto 50%? Po, punët këto të domosdoshme që quhen ato. Ne po ju themi urgjente. Normale, ne kemi arrit me ato të ballafaqoheni, edhe mund të thonë me komoditet, pa ndonjë qëtojnë interpretim, që unë kom najt kujtëslar ma tepër, sepse jom shumë ma ofer edhe zyreve të punës edhe kom pas një mundësi ma shumë praktike dhe fizike me qenë një loj kujdestari dhe me kolegë cëllët edhe në kohën kër kemi marë masare duktusit të stafit, kemi qenë në bashkëveprim kur do që kom nevoj me i angazhu dhe ja kemi dalë, nuk kemi lanë asë një punë që është kërku apo që prej institucioneve që quat personi publike dhe edhe fizik, nuk kemi lonë në mrapa dhe kemi dalë mirë, tash prap jemi aktiv bashkë të kohën e fundit, për në vitit me qasjet të qytetarve apo kërkesave që kanë të bëjnë me ato mos marveshet në atë kuptim me ato objektet në mbrojtjet të trashëgimisë kulturore të cëllat mujnë me qenë edhe arkitektonike edhe arkeologike. Dodojat frasin, zotrin Enver, pak edhe për objektet të cilat kanë një nevoj urgjente që të ndërhyet në tonë, në kuptimin që dimrit të mos ju shkaktoj më shumë dëme dhe ajo që farë kam betur të mos asgjësohet, sepse ne edhim lakështia, ujrat, tëftatit, krejto ka një ndikim një arzakonisht negativ të kë objektet arkeologike, jo veç Kosovë, por kuda në botë. Keni arritur të punani në këta aspekt sa duhet? Kjo i bjen të mënë marja masave, në atë kuptimin praktik. Me të thonë të drejtë edhe këtu një gjysëm për gjysëm. Nuk jemi të knasë shumë, por prap janë shkaktarët, faktorët, kohë edhe disa faktorët tjerë të mërënë shumë të cilët janë shfaqë prej qështjes të administrimit apo ndryshimeve të legislacionit, edhe ajo ka bo një penges në këtë loj, por në tënsin shumis kemi marë masa, mund të themi
në atë kuptimin një 20% na ka mbet ma i skaj shumë për pa marrë masa në këto konkretisht që punojmë në aktivitetet e punës, me gjithë se ne nuk mund të themi që jemi të knasun me gjendje në trashëgimis kulturore, të nesi dhe mos lokaliteteve arkeologike që dihet që janë në teren, tapër që dihet... Cilat prej lokaliteteve arkeologike janë ato që nuk keni arritur të merrni masat e duhura për të mbrojtur? Aq sa duhet nuk kemi arrit të marrim masa në lokalitetin e Marecit, apo kështjellën Marec, që është në komunë Prishtinës, edhe në Keçekoll, po ashtu pjesërisht. Po, një kështjellë që shikues tanë kanë pas mundësime parë. Po, ma pas kemi mbet në Harilash, me një në Arilash një prap një ndërhyrje e vogël pa marrë masa, po ashtu kështjela e Vuçakut, në Prizren jemi ma mirë, në Ulpian jemi shumë ma mirë, dhe në Novobërd, por në Novobërd është i kyqun edhe instituti i Kosovës për mbrojtjet monumente, kështu që janë disa gjana cilat ndoshta sikur të kesh mjaftu koha, kesh me arrit, po... Ose si kur të mos ishte aji zolimi total që patë. Ose, po, edhe ajo ndikon. E kuptaj. Flasim pak edhe për projektet e përbashkëta me institutet ndryshme ndërkombëtare. Kujtoj viteve të kaluara në pjesë të ndryshme të Kosovës, kemi pasur mundësi të shohim studiues, arkeolog, hulumtues të ndryshëm të cilët ju keni bashkëpunuar me ta dhe realisht rezultatet kanë qenë goxha të mira në atë kohë kur u realizuan këto bashkëpunime. Këtë vit kishim diçka të kësaj natyre apo jo? Jo, me të thonë drejtën këtë vit kemi pas kontakte dhe jemi marrë pak a shumë me studimin e aty në rezultateve, sepse s'kemi pas mundësi fizike apo edhe ata kanë pas masat sigurisht shteteve, sidomos po flasë për Francën edhe Gjermaninë, ku i kemi pas, po edhe Austrinë, me Akademinë e Vienës, kemi pas projekt për bashkët, edhe ato një grupë përmi 15 ekspertës të pushavët ndryshme kanë qenë pjesë e programeve tona, që kemi knasin, që kemi pas ato dhe primtari edhe shpresoj që të kalojnë me këtë vete edhe të vazhdojnë vitin e ardhshëm, për nuk kemi ndajt krejt duar ta, do me thonë kemi pas kontakte, kemi pas bashkë bisedime apo bashkë veprime në studimin e materialeve, disa analiza që i kemi që për C14 në Francë, në Paris, ato kanë shku, dhe më thonë edhe ajo pjesë e punës normale, kështë që nuk e kemi ndalë krejtat të veprimtarin, mirë po ato veprimtarit fizike në teren, dhe më thonë këtë vit kanë qenë të mbylluna, sepse kanë qenë masa edhe institucionet e shteteve të tjera, por edhe ne. Problemet financiare kanë qenë njëra prej, të themi, problemeve të tjera që kanë shoqëru institutin tuaj, por jo dhe vetëm, institutin që ju drejtoni, pagesat e punëtorëve, shembull konkret kemi pas parkun arkeologjik të Ulpianës. Po, ajo përmi një vit e gjysë, dhe një kanë qenë të njoftume edhe mediat, po kemi pasi që është je prej mbylljes logaris bankare të institutit, po dhe të tjera institucioneve të trashëgimisë edhe të kulturës, mës të i përjashtojmë, kemi pas proces tjetër të veprimit. Dhe kemi ardhë dhe ne, nuk po përjashtoj të tjerë, sepse di gjendjen pak edhe të institucioneve tjera, apo bashkomunikojmë, nuk jemi ndatë knashëm. Me të vërtet kemi pasu, në kom qenë gjithmonë kokullur, kur stafit e punënësve fizik apo edhe teknik, kemi mbetë borç me pagesa me 3-4 muja, apo 6-7 muja, apo ka kalu viti. Dhe në këto kohët krizave, edhe krize ekonomike, edhe politike në pakt, së është qasje imi, apo kemi edhe ato kriza politike, kemi krizë politike dhe këtë vitë, ma me këtë ndërhyrje në shëndetit edhe virusin që thojnë masat për me umbrojt prej smundjes në gjithse, ne kemi pas ma pak dhe primtari. Dhe deri dikun, po thuj se në shumisën e rastëv ka metë edhe 1% e vogël, kemi arrit t'i bojmë pagesat edhe që thojnë në gjuhë populore t'i hekim ato borqet obligimet që i kemi pas edhe jo mi knaqen që ma në fund edhe me vonesa e kemi kry borgjin, sepse nuk i kemi met
mangët të veprimtarisë, edhe besoj që në këtë vit kemi një lajmë të mirë prej ministrës të Ministrisë Kulturës që na kanë njoftu që do të kemi kod buxhetor për vitin 21 apo 2021, do të jemi faktikisht pavarur me atë buxhetin që përcaktohet për Institutin Arkeologjik, besoj edhe institucionet tjera publike. Kjo do të jetë një ndihmëse e madhe për institucionet në përgjithësi, po besoj. Shpresoj që do të kemi fatin të kalojmë mirë, mos të kemi më pengesat natyrave dhe edhe teknike, administrative apo edhe fizike, edhe të vënohemi në procese, sepse nuk është ndjenjë mirë kur je në obligime. Unë nuk e një vetën mirë, asë si person, si individ, asë ma tepër kur thuhet ki përgjësinin edhe namën të institucionit, edhe atë institucionit publik shtetënor me mbet me barra, edhe në atë kuptim me obligime nuk është e këndshme për asë një menager. Kështu që kemi arritë, jemi mirë, kemi edhe disa obligime të vogla cilat jonë në proces dhe shpresoj me kodin buxhetor viti 2021 mos të na nxen me ato probleme edhe shpresoj që këtë vit të harrojmë edhe bashkë me pandeminë. Po e lojmë anash, s'ka gjeni. Përmendëm parkun arkeologjik të Ulpianës, dhe kur përmendim këtë park, gjithmonë kemi parasysh numrin e madhë të vizitorve. Ato grupet e mëdhaja, për të mështë ndoshta edhe enorme të nxënësve e musimdhënësve që në të kaluarën kanë vizituar këtë park, këtë vit kanë munguar. Dhe në një farë mënyre, krejta ajo lufta që parku të fitoj atë pavarësin e vetë financiare këtë vit qaloj, për të më thënë ndërsta edhe u stopua, për shkak të mungesës e madhe të vizitorve? Po, është sakt ajo, shka ju e thoni, sepse ashtu edhe qëndron, ne kemi pas, kemi planin e menagjimit, dhe më thonë, për Parkun Arkeologjik Ulpiana, dhe nuk kemi mujt me arrit objektivat, edhe dihet që ajo pjesa ma interesante për vizitushmëri, kemi qenë në masa të mbylluna, her pas herë një pjesë vogël ndërmjet në verë ka qenë pak me e lirë. Kemi pas, ne mojmë një loj statistika atje, ata mirë mbajtësit që i kemi edhe përgjesit, por jo numrin prej 40.000 që i kemi pas 10 për shambull. Dhe shpresojmë që të kalon edhe kjo në vitin pasës mos ta kemi këtë problematikë dhe t'i këthejemi normalizimit tjetës. Unë jam shumë e bindur që në momentin që lirohen masat dhe qytetarët mund të udhtojnë në grupe më të mëdha, numri vizitorve aty do të rikthehet përsëri, sepse është njëri prej vendeve më të veçanta. I vetëmi parkë arkeologjik që realisht kemi në Kosovë. Po, unë me tonë të drejten kemi dalë disa herë edhe në vizita kështu, apo në ato obligimet me statin apo marveshjet që kanë dalë në përko. Kemi pas vizita, nuk jenë dalë ashtu, por në... Jo në grupe, si ka qenë. Por në grupe jo edhe individuale, por kemi pas, kemi majtë 2-3 loj të eventeve në atë lokalitet me masa, dhe është qau me aknashme, dy knasësi kemi ato në këtë vitë në Ulpian, por edhe në lokalitetet tjera lidhe për pëntorët edhe mirëmbajtësit, që kemi arrit të bojmë një marveshje, një vjeqare për stafin i cili është rojë edhe mirëmbajtje, që kemi pas problem pikrish në ato pagesat, tash janë në atë aspektin financiar shdo muj, si kur pagat e regullta paguhen dhe jemi liru shumë në aspektin edhe etik profesional edhe moral, sepse kemi hek një barë mendimin e Ministrisë Kulturës dhe kemi marë masa për edhe atë gjendje në punonjësve. Ta përmirësojnë, t'ju bojmë matë moshme, matë letë. Me që përflasim për parkun e Ulpianës, a i përket shpronësimit të tokav këtë vit, mundësit kanë qenë të pakta për të bërë, apo? Jo, kanë qenë të pakta, ne kemi deponu, do me thonë. Sepse është një qështje që e shëqëron nga viti në vit këtë park. Në shëqëron edhe në dy ministrat para prak. Për këtë po e them? Ishte ajo problem edhe këto qasja e ndërprerjes mandatit të plot, këtyne dy ministrave para prak, edhe ajo është një pengesë. Sigurisht se ndikon shumë, edhe shpresojmë që... A mund të presin 2021 me pas lajme më të mira në këta aspekt? Unë besoj që po, deri më tani në diskutime që kemi pas
edhe në takime të ndryshme edhe indirekt për çështjen jemi të interesuar edhe ish ministrat mund të thonë se ka qenë të interesuar jo me lënë në hije, kanë qenë të interesuar po për shkak të mandateve dhe rrjedhave politike në vendin tonë. Erdhëm deri te ky vit na nxoni çush na nxoni, edhe shpresojmë që 2021 ta zgjedhim barem me thon atë pikën vitale ku ne kemi interesin, sepse ne besojmë që me kohë ndër vitet duhet ngadalë ngadalë gjatë evolimit të punës. Po sepse ajo hapësirë është jashtëzakonisht. Po gjatë hulumtimeve të reja, gjatë masave për me hap pjesë të reja të qytetit. Ne do të shkojmë në kronologji, dhe më thonë, evoluim me edhe kërkesin për shpërnsimin, sepse pika kryesore është për një monument, apo lokalitet që është në mbrojtjet shtetit e përhershme, ta kemi në atë që thojnë menaxhimin e plot, jo me ndërhyrje si kur që kemi raporte apo marrëdhënje kontraktuale, sepse din me bo problemet natyrave ma shumë administrative, se jo që kanë pengesa tjera, por normalisht kure dimi që nuk e kemi barë, na pret një vit me një qasje rikëthimi, kure kemi të zgjedhëm, marim iniciativë tjetër. Kjo në letësën dhe primtarin shumë. Përmende qytetarët në fillim të kësaj bisede, dhe realisht kam bindjen, mund t'jeme dhe gabim, që Instituti Arkeologjik i Kosovës është njëri prej institucione që ka një bashkëpunim do shtandër më të mirët me qytetarët, do kuptimin që qoftë edhe një gjetje vogël raportohet, do shta mund t'jeme dhe gabim, sepse ka edhe raste kur thuhet që më shifëm, por që kam bindjen kryesisht qytetarët tonë janë të gatshëm të bashkëpunojnë me Institutin Arkeologjik Kosovës, kur është fjala për gjetje të ndryshme të cilat kanë hasur gjatë punimeve, dikush gjatë punimit të orave, dikush duke ndërtuar një shtëpi, me fjalë në raste të ndryshme. Po, këtë të drejtë, sepse je me ne në relacione e përcjell trashëgimin kulturore që një kohë, dhe ki të drejt në konstatimin, unë do të bëj pak një ndërhyrje me humor, një përgjigje në fakt. Opse jo. Lidhër me këtë dhe besoj që kolegët të institucionit edhe të institucionit Ministrisë të Kulturës edhe vetë Ministria mos ta zënë për të madhe, sepse unë raportet më të mira i kom që disa viti, më të afërta edhe më progresive në çdo aspekt me qytetarin se sa ndoshta ndonjëherë me institucionin Barc. Na ke dëshmu këtë. Sepse me të vërtetë qytetarët gjithëherë i kom falënderu edhe këtë vit kemi mjaft lajmërime, mjaft interesim për komunikim gjetjeve apo kemi hasë edhe lajmërime të natyrave të ndryshme tash së fundit në këto vëndit të fundit kom dy lajmërime të tila që njenin veç kemi bashkë bisedu, jemi në bashkë vëfrim me tjetërin duhet të dalë në teren, në pakt një lajmë e mora që është dje, mas orarit punës, sepse ne kemi një të mirë. Unë jam i njoftën për qytetarët edhe kam edhe adresën edhe e-mail adresën edhe telefonin në këto mjetet elektronike dhe më thirin qytetarët edhe në tete dhe të nënë në mëngjezë në ora 7 dhe... Po flasim për këto gjetje, mund të dim diçka specifike rrët tire? Po, një... Thuhet që tash kjo e fundit një shpat e përshkru në mesjetarët dhe po është e gravu me punuimit e punume me dorë dhe gjindet në treven ku normalisht ka pasa si gjetjet aty në lojeve, sepse kemi të bojnë me arealin prej Shashkos Janjev, Novobërda, po Ulpian, atë trekëndshin dhe atë u kemi qësa vite, kemi gjetje dhe është ka qenë zonë minerare qysh në periudën e Dardanëve, ma pas periudën Romake në mesjet. Ndër zonat më interesuante arkeologjike që kemi. Edhe sot kemi minjera në Shashkosit e të Janjeves të Novobërdës, në pak të Janjeves, ma pak Novobërdës, shtu që ajo është risia, po ashtu kemi një artefakt interesant metalit është lajmëru nga Vushtëria, në një fshat atër Vushtëris, dhe gjetje të rasit, për shambull në Vushtëri ishim para 10 ditëve gjatë hapjes një kanalit të punimeve në qendrën e qytetit, pjesën e qendrës qytetit fundin ka shkon ka tregu,
duke hap kanal të vogël, 60 cm kanë gjetë elementet të ceramikës apo tjegullave dhe ishim edhe doli knasëm, ne kemi vitet të tëra që punojmë për areal. Mushtria, realisht sa herë që ka një grumbull vogël. Edhe kalo, por ato dolën gjetje të ceramikës apo tjegullave, tullave të antikës. Antikës të vona përsisht, dhe ajo për na pasuron bagazhin e dokumentimit. Çdo pikë re arkeologjike ne në dokumentim të qesim përveç pjesëve tjera të qytetit. Si ishte ajo? Çdo 5 km ne kemi nga një... Po, çdo 5 km të rëthora si ne jemi me pasuri arkeologjike edhe arkitektonike në kuptimin që na bënd të ndihemi mirë dhe të jemi krenar për punë. Na dëshmoj lashtësin tonë si popull në këto treva, pa tjetër. Po mi kënë minutat, e di që kemi shumë për të volur. Ju e do një arkeologjin, unë po ashtu, por që duat të respektoj rarin që kemi sot kretë, shkurt planet për 2021-ën. Këtë 50% që ju kam betur, po besoj, do të provoni të realizoni. Gjithë se si është obligim detyr, sepse ne duhet të hartojmë programin e punës, dhe normalisht kemi mbi këshërës që të shka je ka albën, që ofëse se vazhdojnë punën. Qa albën me punë. Po në pak ne nuk e lëmi atë me rëshit në atë drejtim, dhe ne vesh kemi marë masat. Këtë jave kom takimin me këshillin e punonësve profesional shkencorë, të mbranë shumë e hartojnë programin e punës që e kemi vesh të bashkë biseduam për minimum ujë, sepse kemi bua dhe një ndërhyrjet, një menajimi financiar, apo një projektimi edhe të projekte për e shpinonca para një mujë e gjysë në kërkesën e Ministrisë për shkak të kodit bugjetor. Në ta një planifikim për vitin 2021 dhe jemi ofër, du me thonë kemi punu një mujë e gjysëm, do të vazhdojmë atë 50% dhe shpresojmë të kemi mundësi të largohet pandemia. Kjo është e para. Shpresojmë edhe uroj të kalojmë mirë sa ma me pak pasoja dhe të vazhdojmë punën në vitin pasus me kohën tonë, sepse ne zakonisht mujë i tretë me marë mirë, na fillonim me marësin edhe dalim në teren, kur veprimtaria me mirë fillon atëherë dhe gjysmën e verës e nëzomi vesh me rezultate. Cikur që është ajo të thënja punë e mirë shkon me sabah, me mëngjezin. Dhe më thënë e fillojnë punën me kohë dhe arim rezultatet. A do të keni në planet e juaja për vitin 2021 dhe kalon e Pogragjës? Kalon e Pogragjës se kemi bisedu me drejtorin e qendrës rajonale. Kemi qendrën rajonale në Gjilan. Nuk po kërkoj shumë informacione sepse do të na jepni në reportaj. Ti është duat të di nëse do të keni në planet e 2021. E kemi diskutu këtë vit që duhet merën masa. Po thuj se me këtë vit bëhen 3 vite që s'kemi marë masa preventive. Dhe shkurët dhe gjelbrimi në ato vende ku nuk mirë mbohet dhe gjdo vit. E bënd të vetën. Po, e bënd të vetën, din morit edhe në 2-3 metra, për mbranda 2-3 vite mbarët lojet e atyne që tojnë drujve që janë ato mirë, po në qofë se nuk marim masa, mund të kemi pasoja matë mdaja dhe kemi nevoj në kalane Pogragjës, është interesim edhe i drejtorit, më stja hupi atë lerën, që të bashkëveprojmë edhe të marim një fond që të bëjmë ndërhyrje preventive në konservimet e restaurimet e fundit që jenë bënë vitin 2008-2009. Dhe më të nuam ndërhyrje nuk jenë bo, por kemi mirë mbajt preventiv masa, ta është duhet kemi disa ndërhyrje. Së po marim më shumë informacione, sepse duhet në ajepni në reportaj, po të falin të rejshumë. Ajo i bjerë një farloj konservim, rikonservim, apo restaurim, rirestaurim, sepse është e domosdoshme. Shumë faliderit për konë që keni gjetur sot për ne dhe për gatishmërin të uaj që gjithë mund të nëndimoni kër është puna të prezentojmë diqka nga fusha arkeologi. Po, faliminderit edhe ju rëshëndet ju qytetarëve tanë gjithë neve të kalonë të sa malet prej këtyne rëtonave që po jetojnë. Uraj të jetë ashtu.